Në çdo 1000 lindje 6.1 bebe shqiptare humbin jetën. Krasuar me mesatarën e Bashkimit Evropian apo me vende të tjera zhvilluara, kjo është ende më e lartë. Për mesatarë e Bashkimit Evropian është 4-5, ndërkohë që ka vende që kanë 2-3 për mijë. Një nga objektivat e Kombeve të Bashkuara është që në 2030 dekshmëria foshnjore dhe e fëmijëve 9-5 vjeç të jetë zero. Pa është në gjendje Shqipëria t'i afrohet kësaj shifre? Shpopullimi, të shtunën, ora 22 në Euronews Albania.